Prej qësaj gjendje në qëtë rezultat. Fatkeqësisht të përdor nxehtësinë, nuk muj me arrit me pas qëtë rezultat me njëherë mas e diteri flokt kur pastrona, po që janë disa produkte që më kanë ndihmu shumë, që më arrit qëtë volum që po e sheni të flokt, përveç fenerimit që kjo më qëndron gati gjithë ditën, edhe disa për produkteve që më kanë shpëtu, si që dini tashmë, janë produktet e Amis Beauty, të fillu prej shampunit, cilin unë nuk e di sa ju zgjat juve shampuni, po jemi veç është hargju gati. E kemi këtu edhe maskën me keratin, maskën për flok, cilën zakonisht preferohet me bu një herë, dy herë një, po unë më ndona sa herë që i pastroj flokt, pikërisht për faktin që i kam goxha të dëmtume, sidomos majat e flokëve, cilat po ashtu çdo herë edhe ku i rregulloj, i bëj me vajin e arganit. Cilin muj me bu edhe tash, do më thonë nuk është e nevojshme veç masi që i pastron flok, kur i ki flokët e lagta, i fërkon dur edhe ja bën pak majeve. Nëse doni edhe ju me pas këtë rezultat të flokt, atëherë shkoni te Amis Beauty edhe bëjni porosinë.